Queen. Dur ol sen, dur ol. Yavşa hadi. Dale. Yak uyardım. Ke koho që prej do trim? Që në mëngjes, zotëri. Të paq me pun ka bërë kapedanivit. E mbajti fjallin si bur. E ka mik me kok. Më ka shpëtuar njëherë nga kusarët. I me nbesësht. Po mende nuk ta merë përse po këthejet në më mëdhe. Ty si të quaj në trim? Kajo, zotëri. Ky është pragu ku kanë lindur gjyshërit dhe stërgjyshërit e tupi. Ko hasmin e madh që na bën të kthehemi në mes të errësirës në vatrat tona. Ka marë mali, hajde, hajde, yni. Oh, da finë di. Përbesh, do të kisha njërë edhe në mistë një qitë vashave. Sa vite u benë, Stefan, që nuk jemi parë? Po një gjasht më duke. Por prapë ne pëmblidhemi. Njëzë nga njëzë e dyzë nga dyzë. Thanë se e shkullin dhe e shkellin lidhjen shqiptare të 1878-ës në Prizren. Por jo, pëmbin bariri, pëmbin lullet e reja në këtë vit të 1891-ës. Ne jemi me Abdyl dhe Samin, i ndenjën pranë dafinës dhe ndimuan të gatitët masonjëse për Shqipërinë. Ne jemi e firmosi diplomë në Ministrinë e Diturisë dhe a dha vetë qupës. Të puthin dorën dhe na lanë amanet. Filoni! Gjumë ajon, sa e mirë! Sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Ja kështu, motit të shkuar dhe fshehurazi, të kam zënë edhe ty Stefan, edhe ty Dafin. Buron gjua, buron. Po bëjnë 50 vitë që e vetari veqilargjit po apet faqe më faqe. Tani kemi dhe abecene na imit. Buron gjua, buron. Stefan Bir, nuk më thua, qa bere ke për perandorin Osmane? E qa bere mund të presësh nga i sëmori Bosforit. Lëngonë, thërret, e ndjenë që pëmbytet dhe kërkon të namarë dhe ne me vete. Po bota qëtot? Bota. Bota kërkon të rëmbejt sopra për vete. E, si gjithi nje, more Bir, si gjithi nje, jetim. Kërkojnë të nalen pasy, pa goj, pa vesh. Po Shqipërin, do të shpëtojmë. Këndo, këndo, shkëndër bena, që s'ka patur shok në jetë, që nësoj ma vena, kordëtari i vërtetë.
Smaullin po kërkojnë Stefan Bardhin. Ka jo. Shoqëroi për në shtëpinë e Lonit. Kaloi nga paroj. Ta fini. Morëm besën time për mësojnëtore. Ik birik. Pamërak. Vdekje në kemi pranë, por ajo është vdekje vogël. Kurse vdekja që rëmben popull, ajo s'do të në arri, do të kur. Gjajt, po ti që nga bërgo gja burë mërë i ruan. Po për lumba ti ke? Aha, i kau. Po i ka sa që e qandrat e mësojnësës. Ka fin. Ndodhë si ndodhë, vedhëm tonë në mësë mundë. Ja ishtë rime? Jam. Do të bashkohemi prap kur ta shohim punën në pisk. Pa me ndonjë njërë, sa vetë na parirojnë ne. Pa më ke mua, Samin, Naimnë, vjershat e ti. Do të Stefan, po mua s'më zërë në umër? Qërë ta i gjëgjajtë. Miru pafshim. Miru pafshim. Ishtë kjef kjeder, mos bëj e fendem. Ishtë kjef kjeder. Kam dhe nuk do t'i zanë. Zoti qoft me ju.
Mishitretet, kos kam betet? Mishitretet, kos kam betet? Mishitretet, kos kam betet? Ndisesh. Hm? Njere një kohë ti ke shërbyer mirë kishës shenjt. Mos haro se unë të kam shpëtuar nga thonjët e mytesarifit, nga borxhet, nga skamja. Edhe këtë nuk e kam bërë ashtu, kot. Ti e di mirë. Perëndia të la pa grua, pa katandi. Ata fëmijë të rëckosur kem vëzbathur si mos më keqë o Zot, sepse dhe ti ke lënë Perëndin. Perëndia do të t'i japë, po t'i japësh. Ajo do të bëjë përsëri njëri, si të gjithë njerëzit e tjerë. Ke dëgjuar ndonjëherë për Stefan Bardhin? Shumë mirë që nuk e dëgjuar. Mbathi atëherë këto këpucë. Se ke rrugë të gjatë për të bërë. Paç bekimin tonë. Thank you.
Ja, jo, aty e shpia ime. Ku? Ajo me të bardhë. Tham të ngrema aty më sojnëtorin, po nuk i dërgon njeri vashat aty ku ka djalë brenda. Më vonë, me nduam që të ngrem të shpia një mërgimtari. Afër, dy porta mandej. Mirëse erdhe, bile nanas. Sa qënë kërkeritër dhe zbukuruar, majdi. E morën vesh që ndoqën Stefanin. Të kaj kur zemrët ke qenë në. O shpirti, nanas. Këta e shok të andonit. Jo ka ipur në kokë që të nashurdojnë ditë e natë, majdi. Doan ti mësën e të këndojmë këngë tona, në mësuese. Hajde, urdojmë, hajde. Kjo është shikët, keqin e na. Qupa e Stefanit. Skolin të dëmë gati. Edhe bukët do të asili me ranë se s'ke ku delë. Pajtit, keqin e na. Ullu këtu ti. A moj bje nënës. Ne me zi po të prisnim. Ti nuk e di se ku po futesh dhe ku po vjenë. Në ndyrat të mbëdhau ka ndodhur burave që ka ndashur tapin së kolin e djeme. Atë dha skalin e kolonjës e kanë shtënë vargonjë. Edhe së kolis së djeme i kanë idhur një katinar të madhe mësojnë si ishë një gjyqë. Ape mbyllë së koli, kape vrit njerë su bë kjo dynja. Në ndjelë zemrë të ligë. Edhe zotin beqet. E kapër me njerë sa shkeli këmba jote këtu. E po një amur e ato. E më njete, mirë, mirë. Po ju sprishti më djemë. Shkoni dhe lejmëroni vesh me vesh për mësejtore. Hajde. Kësë ndo se fanë bardin. A i do cilë mësëntorën shqipit e vashave. Sola dhe mësoj se nda finën. Digjo, nuk e kam për vete, po për Shqipërin. Po nuk shkove e para në shkollën shqipit e vashave. Ua, ndonë, po ti di që unë e vezë mbyllur. Mbyllur, mbyllur. Ajo ka lënë shtëpinë dhe prindit në mërgjime. Dhe ka ardhur këtu për ne. Da finë. Faqë në vëndë. Kërkoj zotin mi të sarif. Sabër, sabër.
Kam ardhur për mësojnëtore në Shqipe të vashave. Një vajzë apo një hanëm kam për para? Një vajzë, zotëri. Vi nga manastiri. Ullën, zëjush, ullën. Rruga nga manastiri ishte largët. Si të quajnë? Dafin. Frange? Jo, shqiptare. Aha. Bukur shumë. Arnaute. Pra, ti do t'jesh mësojnësja? Po, unë. Barova shkollën për mësojnëse. Dhe u ktheva në viset e mia. Do me thënë në një stani madh me burrat e zotë, të kanë gjerë ty para i qymetit. Ti do të marrësh punë. Më vjen keq për ty, Zojushe, dhe do të përkra me gjithë zemër. Edhe unë po t'isha në vendin tënd, kështu do të bëje. Do të ndihmoja gjuhën time në prag të vdekjes. Gjuha jo nuk po vdes, zotëri. Shqipja është nga gjuhët më të vjetra të Evropës që nuk është zhduku asgjë. Gjuha juaj po zhduket, thanëm, Zojushe. Dunjaja ka qindra gjuhë të vdekur. E si mund të rojë një gjuhë që nuk shkruhet. Jemi një popull shumë i vanuar, anëm zënjushe. Mirë po popujt e tjerë nuk e presin dot. Këto fjalë bota i thonë për perandorin tuaj, zotëri. Vërtet jemi ca të vanuar, por jo për fajin ton. Prandaj duhet nxitojmë. Shqipëria nuk ka qenë kështu. Lepe! Kush? Shqipëria, zotëri. Mos flisni për Shqipërinë nëse... Nuk është. Më falni, unë pandeha se shihni atë e përdit. Këtu kini lejen e valiu të manastirit dhe i raden e sultanit. Mund të shkojmë, zotëri? Po si, sultani lëshoj Radenën dhe unë i për ullur i ti të të zbatoj. Kush e di me sa gjake kanë paguar i Radenën shqiptarët. Ata kujtojnë se ne tani nuk kemi çfarë të bëjmë. E pra ne nuk do të lëmë hapje në shkollë shqipe. Ja se bebi, këtu kam ordin për burgosjen, djekjen dhe syrgjunimin e të gjithë atyre që kanë libra shqipe. Karar! Më lejoni të them se kjo zonjush ka ardhur bashkë me Stefan Bardhin. Që kryeson shoqërinë për hapjen e shkollës shqipe dhe kjo është i dënuar me vdekje. Dhe që dhjakut me despotin merren me temë te përsa aty. Karar! Edhe pse s'te gjunë! Anio ka ardhur radha femrave të ben për qarëset për andërisë. Dhe ja ku më ta them sot, dua kokën e Stefan Bardhit. Ajo në ngre krye një në kolonjë një në Shkodër, mjerë me djeme tani me vajza. O zumë atë, kjo hanëm zënjushe do të mbetet një rejnë pa ujë. Lidhe ditë gjitha rrugët. Kokën e Stefan Bardhit e donë të psi sultani. Dhe mos haro, se ujt e gamiles të ndë pososet, dua kokën e Stefan Bardhit. Surdo. Ishti kush ka hardur të adishti, hajde shpita.
Qupe gjyshit. Ati yt ka kaptuar tre male e ka sosër këtu fshehurazi. Baba! Ja, hi. Ti shu? Stefani. Stefani. Po, Stefani, kujta? E Mihali. E Mihali, ta? Po Mihali ka ka patur e strëgjysh? Ska në bërbërë, nga ka të reguar dhe divani mua. Shpirt një babaj. Po Mihali, dalina në që kjetë? Në soj se. Po ku është tani ajo? Qëfar po bunë? Po regullon? Me sojnë të ore. Po do shkosht ti ati? Aha, do të shkoj. Mja shumë. Dhe që të dishti qupë e Stefanit, babaj do të gjduket prapë. Dhe të fluturoj, irë do të bëhet. Kur të kthehet, do të jetë ndryshe. Po ti do ta presish, ha? Pa. Po ti në akshan do të kthehesh? Si the, akshan? Po jo akshan. Ne kemi fjallën e bukur shqipe në mbrëmje. Pa përsërite? Në mbrëmje. Ashtu. A shpirë të këpaj. Të kërkon një burë, Stefan. Êshtë një abalgji, s'ka shumë kohë këtu në qytet. Es fukaraj, es puar fukarajt. Ja ka në vërë në ofkën Koska. Pa letë hyjë, Ovani. Letë hyjë. Hajde, Koska. Vërë i me shtë mira, vërë i me në në të gjitha. Urdhëra me hyjë. A për një halal. Një shamë. Sa në gjithë në buk, të regom se të duham. Se të ri, kam ardhur të më zografisë është një letër. Do të vi dita që ti vetë, ti shkruash fjalet e tuam me zemrën të ndë moraja pëngji. Po nënë, ke? E kam larkë të humur. Po fillo dhe fillo se ufto. Po nga miqët apo armiqët e mi e more vesh ardhin time? Nuk e di. Ke fëmi? Të të rojë. Provojmo se druge. E?
4 shkronë që duan t'i shuhen, e nuk i shuhen do të armiqët e vatanit tonë. Për këto në ndjekin e në shkretojnë. Se për mardhi, largohu që këti. Ty do të të vrasin. Në mos unë një tjetër. Mua më tërguan këtu për kokën tënde. Ata nuk duan shkronja. Ata duan tru të derdhur. Stefan Bardhi, jam në dorën tënde. Cilët të dërguan të kun? Dhe spoti sotri. Kanë 450 vjetë që po përpeqen të aprishin Shqipërin. 450 vjetë që po kërkohen të në aprishin me njerëzit, për nuk në aprishin të atë. Sotri, jam në dorën tënde. Shkoja, Banji, shkoja se të presin fëmija. Shkoj e folu për Shqipërin tonë të mirë. Shkoj që këtu kaj. Kurse ti do të qëndrosh. Me kapetanin tënë do të bisedojmë. Qëllimi im sos kur të hapet shkolla e vashëve. Për deri sa unë jam në sytë e dushmanit, po da fina vetë. Ti e di që ajo s'duhet rrezikuar. Po duhet hapur shkolla. Duhet mbledur fëmijët në fole. Kur ajo ka, populli e mban. Po edhe një mbrojtje e doma. Ty atje nuk të njënjëri. Ti do të qëndrosh në këmën ti me pranda finës. Qëtë në lillë dhe të vijë ndoni. Ti do të përgjigjesh për jetën e të finës kajo. Dhe të them si luftëtar, si atë, si njëri. Më të shumëore se në nëzuat nëndë me këto këri. Shëtjeva. Që ka ndonë? Asgjë, zënjushë. Asgjë. Kam dëgjuar që këtu do të hapet një shkollë shqipe. Do të hapet, do të hapet. Mora vesh edhe unë shtëpin time edhe thasht i lutem zënjushës, të bëjmë kafaz i saj. Kafaz? Po ne s'kemi fëllur akoma, mor njeri mirë. Bëni se vab, zënjushë. Jam njeri halëgji. U mor njeri, po nga na vjen se nga veshë nuk më dukësht ta mam nga na jonë. Vin nga malet, zënjushë. Ande nga dimri ka filluar. Po nuk në ke thënë një beqara i martuar se s'dim gjë për ty. Thënë të ri beqara, zënjushe. Të mos martohen. Mendo u paq njëri mirë. Këtu s'ke asu i burimi, as erpishe. Ja menduar, zënjushe. Ja menduar. Hajdeni, hajdeni, cupat e gjysit. Dafin, moj bi, regjistromi dhe këto mbeskat e mija, Ervehen dhe Zemilen. Mere dhe këtë mangal. Mere, mere.
Nuk ishte ti tërgjegjyshi për shkolin. Dafin, moj bi, ne kemi qindra vit që na shfanepsur kjo shkolin endër. Pa quratën, bi, pa quratën. Unë t'kam sjell ca perde për shkolin, moj bi. Rofsh, moj nën. Unë nuk kam fëmi për shkolin. Kam vetëm një djalë të rritur. Vetë kam sjell një kostum dardar. Kush e di, do t'i duhet shkolis. Jo, nën, mbaje për vete. Aman, mos ma prish. Do mbete me pishma në zemër. Faleminderit. Merë dhe këtë lampë. Basi do t'i duhet shkolis. Dhe spoti na dërgon një urdhër. Këtu janë emrat tanë për të paraqitur në kishë. I thoni dhe spotit se unë për vete nuk shkoj. Të gjithë ata që kanë lënë rrugën e Zotit. Mallkuar qofshin të gjithë ata që kërkojnë gjumë shqipe. Ajo nuk jeton në mbretërinë e kishës dhe Krishti nuk i ka dhënë bekimin. Qofti aforisur prej Perëndisë gjithë pushtetset mbetet i patrecën dhe kotru pas vdekjes. Edhe të mos shohet, të mos bëj për parim në tërë botën sa të pendohet. I vaf të shpirti në skëter dhe malkuar qoftë Stefan Badi dhe Vajza Di Shega. Orofea e Kostacit, Shakua i Sopirit, Alkula e Kosmajit, Malkimit i ndjekë këpurat në përrupit e kurbetit dhe gratë deri në brumin e bukës të majke. Tu do të vinë, të gjithë. Vani, ytë shoqë. Edhe Andoni, ytë birë. Edhe
të vi. Këtu. Kajo! Ku është Shega? Ka dalë të luaj. Kam ardhur ta marr. Ajo do të rri me mua. E kam amanet nga jama në frymën e fundit. E nuk e le dot në duart tuaj. Ajo është vajza Stefan Bardhit. Njerëzit nuk thonë që u gjojnë zua në thulla, por vajza Stefan Bardhit u gjojnë zua. Ti nuk e kupton në thullë çfarë ke bërë me duart e tua. Ha, moj Dafin. Ha, moj Daskalic. Unë duhet ta martoj, ta shtoj e ta trashigoj. Ti mos më merë për likësh. Po qupu nuk e le në duartët të tjerëve. Pse unë qëfar jam? Ti nuk jesi të tjerët, moj bi. Nuk jesi të tjerët. Asu nuk e di se qëfar je. Si se di. Jam sonjëse. Si që ke qenë dhe ti. Unë? Ti mësove Antonit, gjuën, sjedhjen e mirë. Pa ju nënat, gjua jonë do isha ruar. Po të vi Shega në mësojtore do të bëhet nën edhe me mirë për fëmijët e saj. Jo, moj bia, qupën nuk e lem dorën tënde. Më digje gjani, moj bia, edhe për ty, se dhe ty një nën të ka bërë, dhe unë e kam një orë dhe të. Largohu, Gjan. Largohu, bia ti kushtë në deri ytë. Ndryshe, të keqen do të nësielësh. E kush e dinte se qëfar do të bënd të vaki? Po jam oj në nënthullë, më thuj që më ka gjetur mua që më malkuan. Nuk e frikë ti, moj bi? Jo. Më mirë që e bari këte, ta marin vesh të gjithë sa i smeret me punë të Zotit. Ti nuk jesi të tjerët, moj bi. Nuk jesi të tjerët. Asu nuk e di se qëfar je. Thank you.
kjo moj shpirt. Zio, zio, se do bëjmë mësim. Zio, në zënë seri me vetëme. Dhe Spoti dhe Osmani duhet ta kuptojnë se këtu bëhet mësimi Shqip. Si thua, fillojmë? Ehe. Pa ma përsrit pak emrin tënd. Afrodita. Afrodita. Kjo është shkronja A. E shikoni nxënësit e mia të dashura. Afrodita po fillon të mësoj emrin e saj. Kjo shkronjë në gjuhën tonë këndon, hedh valle. Pa përsëriteni. Afrodita. Pa përsëriteni. A. Zotëri, ju nuk mund të vini brenda. Zënjush. A mundet të më bërë një pak mësim? Elif, B, C, Gjim, Jazi, Hesap. Sa ma vëlla, si i ke fëmijët?
Ah, more Stefan, mirë, mirë i kam, më paquratën. Po ti më i nënër Petrigës. A i martove të tëra qupat? I martova të keqen, i martova. Të tëra shëgohen? Faleminderit të keqen, më paquratë. Po ti brevanjo, a tu këthu e nipi nga sërgjyni? Ah, more Stefan, që më pyrit për halet dhe dertet e mija? Të falër ju kërkoj vëlezër dhe motrë. Zemëra ma deshte të flisja me ju vatër më vatër, po turku ju djek shtëpin, po ta marrë vesh si u shkel të pragu. 6 vjet u bën që nuk ju kam parë. Dushmani në ndoqin a dëgdisi largë, dhe ju e dini përse. E ngratë Shqipërinë a thiri, dhe ne ju përgjigjëm, sepse luftojmë për këtë truall, kurse asmi nuk në letë mësojmë as gjuën tënë. Por ne gjua mëmës në kam bajtur gjallë deri tani, dhe s'na kanë tretur! Prandaj vëllezër pa hapim shkollat tona. Mallkim. Që të rojmë, të mbrëllësojmë e të lumturojmë. Mallkim. Me të shenjtëruarin e më të lartin qëllim kemi Shqipërinë. Mallkim. Asnjë mallkim nuk e zgjat atë që punon për mëmëdhen. Dërgojini fëmijët në shkollën e Vashave. Çandar, zaptie, fare keqe, prisni. Që e letë t'ikë për para ungëme! Unë jam njeri i pa fuqirë si... Fuqinë tënde ti, Zoti! Edhe Zoti thot që ti mund t'a vrasësh! Thuaj që do t'a vrasësh, për ndryshe i qaj në mitë! Shqipe. Aha, të gjithë të flasin, aha. Ti Shqipëri më jep ndesh. Më jep emrin Shqipëtar. Zemrën ti më gatove. Plotën e dëshirë e nëzjar. Mësojnë se kur do ta fillojmë shkollinë? Nesër. Thank you.
unë nuk pas heranti ka jo? Akoma, zonjusha. Ne po shkojmë në anfullë se kam betur vetëm. Ku vajti shega? E shku për pa, mësoj se. Natën e mirë. Natën e mirë. Paguaj, zonjushe! Dhe o Stefan! Oj, ditë ke vogël! Po si jam i ditë ke mje? Mje. Atë keqen të gjaj. Gjorgja. Qetso, ubi. Qetso. Ata në dojtë në shkollën, Gjorgja. Më thon. Sa të kam pritur? E ti. Po ti duhet që ndrosh edhe vetë, mama. Tu kujtohet kur ishe e vogël dhe të merre në kra të rotullonja, të rotullonja. Po. Tu kujtohet si më pyet. A përmbyset qielli dhe toka? Përmbyset vërtet? Jo. E po atëherë. Zerësëve sot nuk kanë të vërtet për ty, as mëllkimet, as flakët. Mos i po hobi, dhe të dalë që fiturët. Isha unë që të thashë.
I ka Gjogja Stefani gjufka të tua. Ja të kike, meri. I valla. Si? I valla. Jo, po në kemi fjallën tonë shqip. Faleminderit. Faleminderit. Ashtë. Bërë mirë që erdhe. Bisedohet me kapitanin. Ata kanë përgatitur planin të ta thonë edhe vetë. Po ti kujdes dhe ruaj vetën. Mos kimë rak. Dita jona është sa për 100 vjet. Kam dy finja të bardha thonë që janë fat. Çfarë ke? Asgjë, zonjusha. Asgjë. Mora vesh që shkolla e vashave u dojgj. Një fshatar jam. Perëndia të dhënë të bekimin. Unë erdha të të bëj vetëm një pyetje hirsi. Koka ime dhe koka jota janë barabar për para plumbit hirsi? Çfar? Po të na vrasin hirsi, një kokë kam unë e një kokë ke ti. Parabolitë nuk janë bërë për gojën tënde o njeri. Unë jam një e ti e një. E plumbi këllak më në paru nuk e di. Komitët të paguajnë vetëm me plumba, hirsi. E ti këtë e di fort mirë. Karar? Karar, hirsi? Ju u lëshoni letë, zoti Mytesarif. Edhe era dhe në shkollës ju lëshuat nga frika e kryengritjes. Ka qaku me erdi në zemër të natës, brenda në dhomë, si shpirti malkuar. Se nga yri, a i e di. Po për këta ju nuk e vini ujtë në zjarë. Dërsa për pengimet, donit më vini mua për para. Dhe mos haroni se ai që është për para edhe plumbin. E ju po bëni një kryengritje të vogël, hirsi? Kë preferoni ju, zoti Mytesarif? Kryengritjen time të vogël? Apo në ngjalljen e kryengritjeve të mëdha të shqiptarve? Zgjidhni e merrni. Kësaj radhe shkaku do të jetë një femër. E çfarë të bëjmë, hirsi? Ju mund të bëni shumë edhe sheshazi. Për këtë erda. Dhe duhet filluar nga... Shumë e bukur zonjë za, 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 shumë e bukur zonjë za. Bile i nanës! Keni gjusë shqipe. Erdi fundi.
ktheuni. Kisha na e mbyllë derën. Bir. Biri nës. Të mbyllën derën, o bir. Të kam alkuar dhe spotë, o biri nës. Unë jam jo që gjë një zorra dhe spotë, o bir. Në ja që kopën dhe spotë për mua. Biri nëmës, falë. Biri. Shpire mi djallën në shpi. Do të varosim në obor. Më thënë, ju zonjushe bukur, kini lidhje me rebelet. Stefan Bardhi, është armiku kryesor i perandorisë. Dhe ja tani, na del për para një armike. Se cili përpiqet të mbrojë jetën e ti. A mund më thoni, juve ku shumëron? Ne të gjithë mbrojmë jetën e njëri tjetrit. Ti bashkëpunon me njerëz të rrezikshëm që duhet të sotojnë perandorin ton. Për këtë mund të jetë në gjyq. Ju nuk keni asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dëshmitar. Po tjetë ashtu lipset unë t'ju hel në gjyq, sepse unë i ndjeva pranë t'lumat. Asë njeri në dynja nuk ka për të gësuar këtë. Dhe... Në do të dish, ti të një rizikohesh në plumbët e pshet. Mos haroni se unë kam njëra dej nga sultani. Zonjush! Unë kam menduar gjatë për të gjitha. T'u shpëtoj nga gjyqet. Nga rizikjet e vdekjes. Dënimi për rebelet janë nga më të ndryshmit. Edhe që të gjithë poshtë, kanë firmën e pati sultanit që ka edhe i rabia juaj. U mundova gjatë, dhe rrugë më të minu gjeta. Nesër, në mëngjes, ti duhet t'i jesh larguar nga qyteti. Anfullë! Anfullë, moj! Ali dhe vafti nuk është që të presim. Da fili qupë, ja ku i ke vani këtu në vënd babaj, dhe anfullë në vënd nënës. Kërkoj dorën e da finës për ti mbirë, nuse do të mbajmë dhe skanë që në bëjmë. Buri në krata ketë dhe syri tërë të mos i bëjmë. Nuk më ka erdhur radha nën të martohem. Të hapim sojtore njërë më vonë. Po ju mos mërzitni. Nuk kanë për të lënë kështu Gjasefani me shok. Një arruar baule, zënjush. Mund të këthejmë ti marë? Pa tjetër. Mos haroni dhe lambën.
Mund të ecë pak në kam? Pa tjetër zënjush. Mia rreth rrotull. Ti thuash me të Sarifit se po largoj mësuesën nga qyteti, koka e tij futron e para. Oficer Rojës. Më thoni, çfarë kam bërë që sillni me mua si me një të burgosur? Çfarë faji është? Tu mësosh vashave të shkruajnë gjuhën e memës? Mund të ktheheni, Zajushe. Ju nuk e dini se Zajusha ka një rade? Një rade nga sultani plotfuqishëm të ka porositur? Zoti mi... Kanar! Një u sosu i të gamiles tënde. Më falni Zajushe që kini dali këtu në mes migjelisit. Po kur qenë ka puna këshu, do të kishit arut e kun. Ka renë brymë, po vjen e ftohta. Lullet po thahen. Si ishin lullet kur erdhe? Ta hapura plot ves. Sa dit u bënd tja tere? Dit qko qitë numrat? Di. Jepi. Një, dy, tre, dhjet, njëzet, tre dhjet, edhe unë pres, edhe ti hesht, edhe unë të ushqej, edhe të yrë në porç, edhe unë mbyll një sy për ty, edhe ti besi kur s'kupton, po të gjitha, ke për t'i larë këtu. Këtu i është nuar borgje të reja dhe të vjetra, ati është burgu. Perëndia nuk i do njërë dhe frikacak. Mua më duhet koka e Stefan Bardhit. Ja ku e ke bukë në gjutë e shpini sot dhe skalicës. Mere dhe njësu. Thank you.
Ta shi sa dolu më gjithë. Po pata e ku është? Po nuk do qëndrosh për mësojnë tore? Po për mësojnë tore do të vi një tjetër. Pastaj, unë do të shkoj andejse, nga malet. Do të vitet shomur, Kajo. Do të vi. Me ndohë mirë, zonjush. Andej ka vetëm ujburimi edhe erpishe. Jam menduar, Kajo. Jam menduar. Ato nuk mbarohen kur. Mere, e kam kujtim nga mama kur më përcalli maleve. Lam të mirë. Kërkonin toro, njerëzit e Perëndis. Po, vim nga anë anë se duham të shpijem njerësis një dhurat nga priftin. Po tani është shumë vonë dhe hirësia... Hape derën? Do vetër këtë spoti. Po s'duaj, pandit. Si nuk të shtira do të në doro, Stefan Bardhi. Do të lemruar me njerë valju i manastirit. Për të ndryshe... Komni të paguajnë vetëm e plumba, hirësi. E ti këta e di fort mirë. Mos bëj më katë njeri ju i Perëndis. Se do të përpinë flakët e ferit. Do të t'japë florin. Sa të bësh këtë ndi për jetë jetëve. Lezën tuaj? Ja! Tani ne do të ngjitemi lartë në male. Po të dovim prapë. Këtë radhë ne usodhim më sonjitore. Po radhën tjetër, e dini se çdo t'ju sillim? Lirin! Qfa? Lirina! Lirina!